Zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës në Graçanicë. 18 janar 2015. Si të votohet? Për të votuar për kandidatin tuaj për kryetar të komunës së Graçanicës, ju duhet të shënoni vetëm njërin nga kandidatët që gjenden në fletë votim. Emrat e kandidatëve për kryetar të komunës dhe të subjekteve politike gjenden në fletë votim. Ndërsa për të votuar ju, mjafton vetëm njëri prej këtyre dokumenteve: letër njoftimi i vlefshëm, pasaporta valide, dokumenti i vlefshëm i udhëtimit, leja vozitjes e vlefshme e Kosovës, kartela e vlefshme e refugjatit ose kartela e vlefshme e personave të zhvendosur brenda vendit. Qytetarë të nderuar, të gjitha vend votimet në komunën e Graçanicës do të hapen në orën 7 dhe do të mbyllen në orën 19. Zëri yt, vlerë.